Një gjëra tjetër do të sërbjohet programin tonë, vjen nga Tetova, profesor doktor me kinizeti. E është atit një kurati dhe ka kryve me Bersen Isabel të Shkup. Studimin i ka vazhduar në Bosnë dhe Hercegovinë dhe Turqipo dhe ka magjistruar dhe ka doktoruar në kurse me misticizmit islam. Ka punuar si imam dhe lirues në xhamin e Satit në Tetov, ndërsa nga viti 2007 është pedagog i rregullt në Universitetin e Tetovës në Fakultetin e Arteve. Profesor, skena për ju. Me keqardhje ta them që pas muzikës vjen fjala. I respektuar miku im zotrin Mehdi Gura, të shumë të respektuar dhe të nderuar zonja, të nderuar koleg, profesor, pedagog dhe ju të pranishëm. Uftuam nga pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi ve sellem që bashkë të ndajmë qastet e përkujtimit të ardhjes së ti lëndore në botën tonë. Ne, çfarëdo që do të themi në lidhje me pejgamberin sallallahu ta'ala alaihi ve sellem, është pak, por emri i tij, përkujtimi i tij i zbukuron, i stolis fjalët tona. Pajtohem me mikun tim Musa Musain, i cili tha që ky komunikim është më tepër komunikim emocional, ndjesor, se sa komunikim i cili prej një gjuhë kalon në arsyet, në mendjet e njerëzve. Por unë do të përpiqem pak që të flasë për tre pika ku mendoj se kemi mundësi ma mirë të përkapim personalitetin e pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Çështja e parë është historia. Pejgamberi alaihi salam në këtë botë ka ardhë në vitin 571 sipas erës sonë në Mekë. Historikisht ai nuk paraqet një prototip utopik i cili nuk ka relacion marrëdhënie të drejtë për drejta me shoqërinë njerëzore. Ai është një njeri i cili i takon një fisi të caktuar të arabëve, Kurejsh, ka ardhë në këtë botë në Mekë, dhe aty është përqendruar në rregullimin e asaj shoqërie. Do më thënë edhe nga aspekti historik, pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi ve sellem paraqet një personalitet i cili ka vepru në shoqërinë njerëzore, dhe ky dimension lëndor dhe shoqëror i pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi ve sellem ka mundësi të ndiqet dhe të arrihet nga pasardhësit dhe ndjekësit e tij deri në ditën e kiametit, deri në ditën e gjykimit. E dini pse e them këtë? Për shkak se në konceptin e njerëzve, për fat të keq, kemi disa grupe të komenteve në lidhje me personalitetin e pejgamberit alayhis salam. Një grup atë e bën njëri të zakonshëm si të gjithë të tjerët, një grup tjetër aqë shumë e shenjtëron, e hyjnizon, sa që nuk njëri u fillon të mendoj se nuk mund të eci unë në rrugën e ti, ki kjenë ka aqë shumë i shenjt, sa që unë jam në njëri i zakonshëm i thjesht, dhe unë nuk mund të eci në rrugën e ti. Pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi wasallam i ka të dyja këto dimenzione, dhe feja islame nuk është fe utopike, fe e cila neve na jep disa premisa dhe parime që qëndrojnë diku larg dhe jemi, ne jemi diku tjetër. Në Kur'an koncepti i cili më stepërmi, kuptimi i cili më stepërmi përmendet në Kur'an është koncepti i pendesës, teubeja. E dini pse? Për shkak se njeriu gabon.
Dhe kjo tregon se njeriu I cili gabon I ka dyert e hapura për të penduar të krijuesi, para krijuesit. Dhe kjo tregon realitetin dhe pragmatizmin e konceptit të pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mirë po, ai edhe nuk është njeri me dimensionin e tij në relacion me Zotin. Nuk është njeri I zakonshëm si edhe ne, në të gjitha aspektet. Një prej poetëve të kohës pejgamberit a.s. Ate shprehen shumë bukur në një dy vargësh të ti, thot Muhammedun besherun la kel besher, bel huve kel jakutu bejn al haqar. Muhammedi është njeri, por jo si njerëzit tjerë. Ai është si perla, gjevahiri, margaritari në mesin e gurve tjerë. Edhe margaritari është I gjinisë së gurve, por ka vlerë më të madhe se gurët tjerë. Ajo që kam dëshirë të theksoj, është që pejgamberi a.s. është një njeri I cili ka zë vend në historinë e njerëzimit dhe ai është përpjekur që ta rregulloj shoqërinë arabe. Shoqëria arabe asaj kohe I kishte një pjesë të madhe të anomalive shoqërore që I kishin të gjithë popujt e botës të asaj kohe. Dhe ai me vet individin e vetë, me personalitetin e vetë dhe së bashku me shoqërinë e tij është përpjekur që ta rregulloj këtë shoqëri. Dhe këtu e kemi ne shembullin e pejgamberit a.s. ku thot Allahu Gjeleshanu në ajetet që u lezuam pak më përpara se ju shembullin më të mirë e keni tek pejgamberit sallallahu ta'ala a.s. dhe nëse e ndiqni atë keni mundësi që të keni sukses në jetën tuaj. Nga ky aspekt ne muslimant për fat të keq nuk e kemi analizuar. Nuk kemi bë një sociologji dhe filozofi të historisë së pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Unë do të jap vetëm një shembull të vogël. E dini pse? Për shkak se nëse nuk e bëjmë këtë analizë, atëherë ne bëhemi bartës hamall të thatë të dijeve. Dija nëse mësoni 1000 hadithe përmendsh, nuk keni shumë përparësi prej Hazreti Google-it. Edhe Google-i juve ju e nxjerr 1000 hadithe përpara. Nuk them që nuk është e rëndësishme, a mos keç kupton. Është e rëndësishme, por ama hadithi I pejgamberit alayhis salam duhet të aktualizohet në kohën tonë. Unë dhe ti duhet të marrim frymë me porosinë profetike. Nëse unë dhe ti nuk marrim frymë me porosinë profetike, angel diku atje, ne jemi këtu. Nuk mund ta bartim në jetën tonë atë. Prandaj, ne duhet bëjmë filozofi dhe sociologi të porosive të pejgamberit a.s. Për shembul, nga aspekti historik, lufta e Bedrit është fitore. Lufta e Uhudit është humbje. Mirëma, nga aspekti filozofik, nga platforma, prapavia filozofike, lufta e Uhudit është fitore më e madhe se lufta e Bedrit. Për shkak se në luftën e Uhudit Mekasit, politeistët e Mekës, I kanë ushqy ndjenjat e tyre të hakmarjes dhe është hap rruga për çlirimin e Mekës. Për atë Uhudi është fitore më e madhe. Në Uhud janë pajtu fiset dhe dy qytet-shtetet, poliset kryesore të gadishullit arabik. Dhe automatikisht është hap rruga për shtirimin e Mekës. Prandaj në këtë kontekst ne duhet të bartim, ne nuk mund të bartim devën e pejgamberit alayhis salam këtu. Nëse dikush mendon se mund të barte devën, rrarën e shkretirës, ecjen në kom, kjo është e pamundshme. Për shkak se ne kemi një periudhë 14 shekullore të ngritjes intelektuale, kulturore, të muslimanëve në kuadër të sunetit të pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dhe kjo ngritje kulturore dhe intelektuale e muslimanëve nuk është bidat. Nuk është risi fetare.
Kjo ngritje kulturore dhe intelektuale e muslimanve është vetëm se një pasurim i traditës konstituive të pejgamberit a.s. Hadisi, sunneti, sjellja e pejgamberit a.s. është si është e gjallë, është organizëm i gjallë. Një pjesë e qelizave vdesin, ata zëvendësohen me qeliza të reja. Në traditën japoneze ka një një art i cili quhet Kintsugi, që është vazhdimësi e filozofisë së shekullit 15 japoneze, wabi-sabi. Filozofia wabi-sabi thotë që një shpirt i thyer ka mundësi që të shndërohet, të riparohet, të saldohet dhe të krijohet një vlerë e re prej këtij shpirti të thyer. Kjo shumë na nevojitet, se shumica prej nesh jemi në stres dhe në depresion. Por këtë riparim, për këtë riparim ka tre elemente të rëndësishme. Një është që shpirti i thyer mos të konsiderohet pengesë, por të konsiderohet pjesë e përvojës njerëzore. Dy, të riparohet me arkin, japonisht i thun arit, dukatit. Të riparohet me pluhur ari dhe të riparohet nga dora e një mjeshtri. Ari ka dy karakteristika të rëndësishme. Një është e ka të dokumentuar vlerën, e ka të provuar vlerën, kur në historinë e njerëzimit nuk është konsideruar i pavlefshëm, dhe dyta mund të jetë teori konspirative, por mua më pëlqen, ari e ka origjinën transcendentale, prej jashtë botës ka ardhur. Nuk është brenda botënor. Këtë element e ka porosia profetike. Pluhuri i arit në rregullimin, riparimin e shpirtit të thyer të njerëzve është porosia profetike, por jo porosia profetike e vdekur në histori. Porosia profetike e cila paraqet paradigmën për veprimtarinë universale të njerëzve. Dhe ky është elementi i dytë i pejgamberit alayhis salam. Ai krahas asaj që ka jetuar në histori, ai është insani kamil. Ai është njeri i plot, i përkryer, universal. Dhe ai është prototip i cili ka mundësi të jetësohet në të gjitha periudhat kohore dhe në të gjitha hapsirat njerëzore. Ky dimension universal i pejgamberit a.s. nuk bëhet nëse ne kthehemi në kohën ati. Por nëse ai vin në kohën tonë, ne jemi aq egocentrik, aq që e tha profesor Musaj, sa që ne kemi dëshirë që të bëhemi më të rëndësishëm se pejgamberit dhe të shkojmë kohën ati. Kush jemi ne? Ai mund të vijë në kohën tonë, se ai është njeri universal. Ai ka mundësi që të përgjigjet sfidave kohore në të cilat ne jemi duke jetuar tash. Dhe ne, si që thot Mehmet Akif Ersoj, Pejani, për derisa nuk e marëm inspirimin prej teksteve të shejta, thot për Kuranin, po më po them që edhe për hadisin, për derisa nuk e marëm ilhamin dhe inspirimin prej hadisit, prej sunnetit, prej traditës konstituive profetike, jo traditës së vdekur profetike, dhe nuk e bartim në shekullin, ton, ne nuk e kemi ndjekur pejgamberin a.s. Për derisa një student, një profesor i biologjis, i mekanikës, i maqineris, i filozofis, i sociologjis, nuk e gjen veten tek pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, që e kemi obligim ne si musliman në këtë mënyrë ta paraqesim, ta prezantojmë pejgamberin sallallahu ta'ala alaihi wasallam, e jo ta paraqesim vetëm me ato segmente që kemi dëshirë ta përforcojnë vendin ton, grupin ton, kolektivin ton, bashkësinë ton, komunitetin ton. Elementi i tretë, do më thë, një është dimenzioni historik, që e bën atë real, pragmatik, dy është dimenzioni universal, që e bartë në të gjitha periudat kohore,
Elementi tret është elementi i përjetimit të personalitetit metafizik të pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Pejgamberi alaihi salam thot që kur do që do të më përmendni në mu, ta dini që unë jam mesin tuaj. Pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allahu Gjeleshanu për te thot që atë e bekojnë, i bijen salavat. Çfarë kuptimi do t'i japëm salavatit është një punë e gjuhëtarëve, lingvistëve, ama aty thot inna Allahe wa malaikete yusalluna ala nabi. Allahu dhe engjujt e ti i bijen salavat pejgamberit, edhe të njëjtën folje e përdorën edhe për ja e juhelledhina amenu sallu alehi, o ju që keni besuar edhe ju t'i bini salavat, të këndoni salavat për pejgamberin sallallahu ta'ala alehi. Besimi dhe ndjekja e vërtet është kjo. Këto dyja tjerat janë analiza imanente të përbotshme, ndërsa ajo që është e përtejme, te i lëndore, ajo është përjetimi i afërsis, i dashuris, i ashkut ndaj pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dhe kjo neve vetëm na afron me pejgamberin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Por kjo nuk bëhet përderisa nuk ekziston dora e mjeshtrit. Feja dhe tradita e pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam nuk identifikohet me shkencat natyrore. Aty mund hasni elemente të shkencave natyrore, por nëse keni dëshirë ta kuptojmë më mirë karakterin e fes dhe traditës profetike, atëherë ajo pak më afër është me artin. Në art nevojitet një dorë mjeshtërore e cila do të rregulloj këtë punë. Prandaj ne si musliman në botë i kemi humbur autoritetet, ose përpiqemi që t'i rënojmë autoritetet të cilët kanë jetu dhe kanë marrë frymë me traditën dhe sunetin e pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam. E kemi patjetër këto autoritete t'i rindërtojmë dhe t'i ndjekim që të kemi mundësi, që të ketë mundësi pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi wasallam të jetë në mesin tonë. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju dëshiroj gjithë të mirë.